motivon ndjekësit e saj, të gjithë kanë. Reperja e njohur Tayna përveç muzikës i shëndron afër ndjekësve dhe fansave të saj përmes postimeve në rrjetet sociale, por së fundmi ka ndarë një mesazh ndryshe nga herët e tjera, duke dhënë motivim. Të gjithë kanë momentet e tyre të këshia, edhe ata me vetbesim të madh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por më sot të jesh i ashpër me veten dhe gjithmonë ki besim se gjithçka që po ndodh është për të mirën tënde, pavarësisht se sa e vështirë është për të besuar. Më rëndësishmja, besoni në vete. Opinioni yt për veten është i vetmi opinion që ka rëndësi në fund të ditës, sepse është jeta jote. Ju dua të gjithë dhe jam i lumtur që ju kam ndihmuar në një farë mënyrë, ka thënë Tayna ndër të tjera.